Prej dy ditësh, çdo rrjet social është mbushur me foto të Loredanës, ku barku i saj duket më rrëmbullakosur se zakonisht. Ka që mjaftuar që fansat e saj të mendojnë se ajo është atë zënë për herë të dytë. Duke përjashtuar çdo mundësi që barku i saj të duket si rezultat i pozicionit të fotove, ose e fundit e shtimit në peshë. Siç mund ta shihni në foto që po ju tregoj, të gjithë fansat dhe komentuesit mendojnë se Lori mund të jetë sërish atë zënë, edhe pse për shumë vipa kohët e fundit ka pasur alodime të tilla. Madje, një tjetër foto e shkrepur së fundmi i ka bindur fansat se reperja po pret bebushin e dytë, dhe në fakt ne nuk dimë se çfarë të besojmë. Në një foto tjetër, e cila duket e gjitha e veshur me blu, Loredana shfaqet me barkun më të rrëmbullakosur se zakonisht. Sigurisht nuk mund të lini pa përmendur edhe ish bashkëshortin e saj, Muzikun, i cili nuk ka duruar pa dhënë dhe ai një përgjigje. Në një portal, i cili titullin e lajmit e kishte Loredana shtatzan për herë të dytë, Muzik i është përgjigjur me një koment epik.